Jemi rikthyer në studio dhe siç u premtuam, u shpërngulëm në këndin e politikës për të folur mbi zhvillimet politike të ditëve të fundit. Do zgjerohemi në bisedë, do flasim për gjithçka ka ndodhur gjatë kësaj periudhe, por edhe nisim këtë bisedë të mbar duke u marrë me zhvillimin më të fundit mbase edhe në krye të faqeve të shtypit të shkruar. Me 6 vota pro, 5 antarët e Partisë Socialiste në Këshillin e Mandateve, si dhe Enkelejt Alibej nga Partia Demokratike, i vetmi nga opozita, që mori pjesë në seancë, miratuan kërkesën e SPAK për arrestimin e Sali Berishës. Vetë ish kryeministri, në fakt e shmangush përballjen me SPAK me një protest para kryesisë së vendit, por një protest që me sa pam edhe nga çfarë u transmetua atje, nuk ishte aq masive, nuk mungonte vajzat i Argita Berisha, por fumë re që mungonin mbështetësit e Gazment Party. Por për diskutuar më shumë mbi këto zhvillime politike, ne kemi sot të ftuar në studio zotin Muslim Murrizi, deputet. Zoti Murrizi, mirëmëngjes dhe mirëse erdhë. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Si keni pa zhvillimet e fundit, duke u nisur nga kjo që sa po tham. Po, jem përqesh kur thatë mungonin në mbështetësit e Gazbardhit. Përse? Sepse mbështetësit e njeri unë politik provohen kur vinë votimet në numër votash konkret. Ta ludosh që njeri pse punon në kuvend, ka dhe mbështetjet madhe, sidomos me këtë ligj që Berisha me Ramën kanë bërë nga prilli 2008-ës, është abstrakte, nuk qëndron. Gjithë zbashku, për 6 deputet që sot janë me bashkën, kanë marrë zbashku 11.000 vota. Pra, se ky ligj, me atë hersin e famshëm, të cilin pas një këmgullje gjatë të Muslim Murrizit u prish në gjykatë kushtetuese, të lejon që të ketë deputet për turpin e tyre në kuvend edhe me 300 vota, 280 vota, saj kërë e plak. Kështu që, unë nuk di kush janë mbështetësit real të Gazbardhit, përderisa në fushat, në 14 maj, nuk e mora vesh se ku ishte kjo mbështetje sa vota morën. Ishte bashkë me Enkeledin dhe gjithë bashku morën 36.000 vota me kandidatët e tyre. Kështu që kur të vinë zgjedhje të tjera, që janë pa hers dhe nëse do të përfshihen listë tek rithemelimi apo tek bashkë apo do dalin me listën vetë, atëherë kemi drejt të themi që ky grup me krye liderin Bardhi ka kaq mbështetës me vete. Se faktorizimi i njerëzve me peshë popull reale në politikë, në përmjet medjave, i merrëm qafë dhe ata vetë se mendojnë që kanë shumë mbështetës. Cilin do, jo vetëm do. Shofë që shumë media promovojnë subjekte të reja politike, nisma të reja, individ që s'jam provuar kur, që s'kam punuar kur, edhe do të këtë do të bëjmë namin, do shemi, i duen shumë. I duhen shumë. Pikrisht. Por, Shqipëria nuk ka vujtur nga pasja e shumë partive. Ka vujtur nga pasja 25 vjet e një partije të vetme. Edhe sot po vuan në mënyrën autokratë të drejtimit të individit e kësi cilë parti falë pazarit Berisha Ramat prilë 2008-ës që solën këtë ligjë bastard zgjedhor ku deputetet vinë me i grusht votash dhe nuk quen deputet realisht se nuk përfajsojt. Por punojës partijës në kuvend Shqipërisë. I duhen, por jo politikanë gjirizësh, jo skunthë ambasadash, është një eksperiment i dështuar, qysë në 92-shin me të njerin Gramos Pashko, Blendin Gonxhen, Ridvan Peshkpin, Eduard Selami, Zef Brodzin, Gent Spollën, merën e derin fund pëtesh. Zdi Brozi, po për këpë po flasim konkretisht? Në politikë, lideri vjen nga qizmja, në sensin, nga maza, nga vota, nga përfajtësimi, nga karizma ati dhe kauza besushme të qytetarë. Jo lidera imaginar, artificial. Për si pas qush, Zoti Lapaj, Zoti Shabani, kushdo që vjen me një thirje të reja, për Zoti Shori, janë të gjithë individ të cilët nuk vinë nga kjo që ka ju përshkruat si forca e duhur. Atëherë, askush prej tyre pa u provuar realisht në teren, se sa mbështetës, se sa vota ka, nuk duhet pompohet më shumë se plasë. Frikën e tyre, çdo gomë makine, ta bëjnë të cikël edhe të plasin si çdo gomë. Çdo gomë makine duron 1 amperazh të caktuar. Nëse është gomë Fiati 2 ampere ka, po edhe 6 plas. Plasin këta. Ju po i fryni më shumë se ç'duhet dhe un kam mallë tyre se plasin. Jo, nuk po frym asnjë. Ju po them jo ju personalisht. Media, interesant. Kolegët. Kamrat në përgjithësi. Biles njerëz për gazetarët, por pronarët e media në përgjithësi për interesat ngushta. Se çdo media ka pronar brapa.
Po, un kam shumë respekt për çfarë interesash, për çfarë interesash flasim. Dalë pa këtu duke qenë se janë eksponent pa ndonjë peshë politike. Me fillut me nismën thurja për shemb. Shabani ka ardhur, sepse fillimisht u krijuar nga Bes Pesha. Pastaj u desh firma Rodina Hajdari që të regjistrohej si subjekt politik, se nuk i bën dot 3000 firma për të regjistruar. Erdhën si një lëvizje shoqërisë civile, se pa e marrë në analizë kot përderisa se kam dhe un kam marrëdhënie njerëzore jashtë politike, jo të këqija me gjithë se cilin prej këtyre, por në politikë duhet me i thanë bardhës, bardhës, zezës, zezës. Zezë, drejt. Ta erdhë nga lekë të ambasadës holandeze, bën një farë shëqere të sëvej, thoja unë, ajo shëqere civile, fa, që s'ka, fa. Kemi në shëqere civile? Ne s'kemi sindikat. Sa do të doja të kishim një shëqere reale civile? Po këtu dhe qendjen politizuar, ku ka shëqere civile? Këtu se cili e ka... Ka një interes vetë. Në shpirë, brymosjen dhe genin nga vjen për një subjekt X politik. Pse mekanizme taktikat që ndiqet, nështë se jofin akoma mentalitetin shqiptar, ambasador të shtetet bashkura dhe disa ambasador të BE-s, o burra ta piketojmë te se këmë duke do të bëjë. Nuk nëllë kjo punë. Nuk bëhesh në mezor në sesje. Nuk poske stof politik zbëhesh. Kështu që 6 dreka buka në juri kime njësë më thurja, 400 vota morën e Elbasan. Asi kafe s'piu me mu, morën 4700 vota vetëm. Që nuk bëhesh mezor. Shde eksperimenti të shtuar. Kështu që kur të hynë dhe betej, uroj dhe shpresoj, që presionin ndërkombëtarëve tjetë në sensin e mirë dhe pozitiv për të mirë në qytetarëve shqiptarë, për të këthyre sovranitetin e votës, që qytetarë dinë se ke zgjedhë me votën e tyre, jo thjesht të votojnë për 3 individ dhe ata rreshtojnë pastaj 120 deputetën në parlament. Ne jemi në një sistem diktatorial, po jo me 1 enver, me 3 enver. Me 3 enver. Pra, unë do doje që ndërkombëtarët mos harxhojnë as energji, as para për të kultivuar, ku di unë, politikan falso artificial me idenë që do t'i bëjnë liderat më. Jo. Të bëjmë presion shumë për të prish pazarin e prill 2008-s. Te kam kërkuar edhe në Këshillin Kombëtar, edhe Zotit Berisha, dhe atyre që kanë votuar që akoma s'kam gjuar të kërkojnë me kurajë fali publike për atë pazar të cilën i hoqën sovranitetin e votës shqiptarëve. Po prish ky pazar, pastaj uroj dhe shpresoj që të ketë sa më shumë forca të reja politike me i listë. Duke u testuar me vot. Atjetër. Dhe do të respektoj cilin do që vjen në parlament nga vota e qytetarëve shqiptar. Pavarësisht nëse e kam apo jo qef apo është mbrenda linjës së të mendurit tim politik, kjo nuk përbën rëndësi sepse kundërshtarin politik nuk zgjidhet. Kur shkon tek votuesi në kuvend vjen nga vota e qytetarëve, inshallah merr 10 deputet në Ismathurja, 20 Adriatiku, 30 një tjetër, një partitë janë 134 të regjistruar në Gjykatë Tiranës. Por të vinë nga vota qytetarëve. Me pompime artificiale, dhe thasht, shkojmë prapë ke goma e makinës, kam halë se plasë. Edhe kam plasë, jo pak, po, 21 goma makine. Okay. Politike. Na dhe ishi, derim sot. Çfarë ndodhi dje me ish kryeministrin e vendit zotin Sali Berisha? Diskutimi është shumë i gjatë, me të drejtë Hyrani përmendi pak më parë mbështetjen nga ata që supozohet ishin në skuadrën e tij që mungoni dje. Por ajo çka është diskutuar së tepërmi politike, më lejo të lutem. Po, më fal. Ajo që ka diskutuar së tepërmi është që kjo mbështetje që zoti Sali Berisha e pret nga qytetarët, nga analistët politik të paktën është parë kështu, është imagjinare. Pra i heqim eksponentët politik. Çfarë ndodh me qytetarët? Me ato vota që u morën nga zgjedhjet e fundit lokale, pse nuk janë ata pranë ish kryeministrit në Tirana? Asnjëherë dhe asnjë opozitë në çdo vend demokratik nuk mund të nxjerrë gjithë votuesit e saj në protestë. Harrojnë. Sepse votojnë njerëz që e para nuk ta kanë ngen, nuk kanë kohë, nuk kanë mundësi ekonomike, vinë ditën e votimit dhe jo të gjitha votat janë vota personale të Sali Berishës apo kujtdo individi që mendon që është pronar i opozitarizmit apo i pjesës majorancës. Unë që kam votuar, kam qenë Partitë Demokratike 3 ditë para se të vinte Berisha në Partitë Demokratike, 90-të. Votoj sepse s'mblidh asgjë me komunizmin, jam opozitar me Ramën, edhe kur majta mandatin, kur pjesa që sot është bashkuar me Berishën, ndoshta edhe Berisha me Bashën vetë me etiketuan si tradhtar apo armik. Pra unë nuk votoj aty për hatër të Sali Berishës. Kam votuar edhe kur ka qenë Azem Hajdari, 3 muajt e parë, edhe kur ishte Berisha, edhe kur era Selami, edhe kur qenë Tritani, edhe kur qenë Lul Basha. Për mu pak rëndësi ka kryetarja e saj partije. Kam pas shpirtin 90-të në atë partijë dhe unë kam vajtë në atë subjekt politik si ish student i Universitetit Bujqësor, por as si ish pionin sigurimit, as si ish antar i Partisë Punës, as me porosit Gjelil Gjonit, as Ramiz Alis.
kam shkuar, sepse më vlante nga mrena i shpirt antikomunisti, nga vinja unë, ja hanim 11 muaj bukmisë, 29 ditë bukruni, punonin 13 metra kub kanale, meren 30 ek për ditë pune, pra nga i fukaralik pa parë, dhe kështu si unë, ka qenë 80% e shqiptarëve. A i mlef i parë, ku Partia Demokratike, mori 1.600.000 vota në 92-shin, nuk ishte se gjithë ishin dakord me Berishën, me Murrizin, apo ata deputet që vu Berisha në 92-shin. Jo, ishte mlef, dhe shfryrje me vot kundër atij regjimi vrasëtar 45 vjeçar komunist. Kështu që mos prisni që 507.000 votues që do shfaqen sa herë që zoti Seli Berisha aq më shumë ka nevojë për ta. Aq më shumë është gabim edhe thirrja e Berishës, edhe aty që e rrethojnë Berishën pjesa e ngushtë, kur e ngre pritshmërinë të lartë, pra revolucion, mos bindje civile, flakë, tym, pastaj del del flakashte. Çfarë ishte dia? Dhe se ishin protestë. A dhe ishin 6-7 fjalime, të atyre që flasin gjithere, që edhe kjo duhet pa. A ngjizin, as ngjizin, nështë s'ka në bëha si mkata ta në qeverisje, sepse as Paloka, as Bilukbashi, as Luciano Boqi, ku dihun, as Vokshi, nuk kanë qenë ministra në qeverin 2005-2013. Por është me ngjizje në karizmën të qytetare. Nëse nuk ngjiz, hap krau. Duhet flasin ata që ngjizin dhe që përfaqësojnë diçka. Nëse kjo se vjen pushtet, nuk po të them që bëj ministra. Ta që mendojnë që janë ekspert, ekselent, të besuar e ku diun. Vjen Berisha në pushtet, ka më shpresë për Berishën? Ju prapë kërkoni ta personalizoni. Unë do të vi... Zoj Murrizi, nuk është se ne kërkojmë, më lejo të lutem, nuk është se ne kërkojmë ta personalizojmë, po pak më herët folëm edhe për mbështetësit e Berishës, qoftë edhe në protestën e djeshme, sepse është gatruar një koncept. Po pa, ato 507.000 vota që morën 14 maj, nuk janë votat vetëm Sali Berishës, po them dhe pa sigurisht pa, por është gatruar një koncept. Partia Demokratike sot... Që unë e kam votuar dhe kur s'ka qenë Berisha... Nga simpatizantët përfarsohet me Berishën, kemi po ta vëmë re një idolizim të Berishës që lidhet drejt për së drejt me Partinë Demokratike. Kjo ka shumë arsye, mrena. E para se ai ka 33 vjet në politikë. Sigurisht. E dyta ka ndarë pushtet, ka ndarë dhe para publike. Kam debatuar me kolegë tuaj gazetar që u rikthy Berisha dhe e përzu Lulin. Ti dolem vetë apo Rodina, Josefia, nuk e tonë Lulin. Myslim Murrizi ka dalë si i qytetar i lirë në vete, pa ushtruar pushtet në këto 33 vjet dhe pa ndarë as i lek nga para publike. Unë kam qenë gjithsej 4 vjet në administratë, 92-96. Nga 97 deri sot kam 26 vjet në opozitë, edhe me Berishën, 2005-2013. Edhe kam thënë në humor që po të kisha qenë unë 6 muaj kryeministër, kisha pas 150.000 veta në punë, dhe të kisha ndarja 8 miliard euro, para publike, e kisha tonë Lulin dhe e kisha tonë që të tazin dhe smunë e tokës Lulin. Por problemi është pra, janë të lidhë shumë interesa me individ në Shqipëri, falë këti sistemi. Ajo parti që me nënë rama të këpëseja, se kjo është Skënderbeu, se i thonë 4-5 veta Skënderbeu, një thotë është brand, e bëjnë si Marx, si Versace, tjetëri thotë mos jetë kjo në smorim frym, ajo është sepse ky ka 200.000 veta në punë, pra ky nëpërmjet këtij. Baba i kombit e kanë quajtur. Nëpërmjet këtij. Baba i kombit i rop që si janë babën e vet. Kështu që ky ka 7 miliardë gjys euro taksat e shqiptarëve në çdo vit dhe për 10 vjet ka ndarë 60 miliardë euro. Ky. Pra nuk është se është kaq i fuqishëm. Ditën që ikin, ku është sot Fatos Nano? Paneli Majko, kryeministër, Vilson Ameti, Ylli Bufi, Ilir Meta, Meksi. Disa për para drejtsis. Ose në hetë... Kur është sot them si babalar... Ose më sak pak nga këta që... E periudat në ndryshme, babalar në periudat në ndryshme. Si e gjënë 2025 apozitën, se kjo është rëndësishme për të thënë. I heqin emrat e përveç. Unë personalisht, kush nga tronë betejen ligjore me betejen politike, nuk e ka mirë. Dhe sot, apo dje, unë pash aty një hipokrizi dhe gjatë atyre që folët. Nuk e di pse kompleksohen që të thonë ne nuk kemi ardhur këtu për Berishën. Pse? Që është ky kompleksim? Sepse kjo çështje është vetëm për Berishën. Jo, për çfarë kishin ardhur dia ata? Edhe unë kam parë që është bërë një padrejtësi, ndaj kam qenë dia atje. Okay. Sepse Klotilda Pushka ka majtur në qendrimin e saj është treguar me dy standarde në krahasim me çfarë ka majtur qendrim në kohën që unë kam qenë parlament te komisioni hetimor Tahiri. Për Tahirin nuk u dha leje për arrest shtëpie dhe arrest me burg. Nejtën 2 ditë 7-8 furgona policie harxhu naftë dy bote të çet kastrati aty poshtë, edhe nuk u lat kontrolloi banesa. Ë? Në kohë që dy prokuror me... Besim Ajdarmata edhe Elizabeta prisnin në komision, nuk u dha leje.
Edhe ka firmosur si Kinge Klotilda bashkë me Ulsiun, Vasilikën dhe Gramozin, që të mos jepet leja për këtë punë, nërsa dje bënin moralin që ne jemi para faktit që se kemi, nuk e kemi shkelu në herë këtë punë. E thonin ka ndryshu kushtetuta, thoshtë Ermonela. Po, kushtetuta ka ndryshu në 2016. Kur ka arë Tahiri, ka qenë me kushtetut në re. Po, kjo kushtetut që e sot. Se nga 2017 nuk është se ka ndryshuar kushtetuta në drejtim të dhënjes përqimit nga kuvendja, po të kufizimit të imunitetit deputetve. Për zdi që kishte kompleksu aty, dhe së kemi arë për Berishë, nuk kemi arë për çfarë kemi arë. Pra një opozite, një grupim politik, kur kërkon t'i goditet lideri me procedura ja standardit në shkelje flagrantë kushtetutës, së shtur të thush, po më ka marë mështetit ti. Po më shumë qytetarë shkojnë mështetit ta ti, edhe në salë gjyqit, në gjdo gjyka të redhe, edhe që kapës e ajdu të bicikletës, se nuk më hodhë njëri u jonë. Përgjësi është individuale dhe të avu e dënimit, po kësë do të thotë që unë të braktisë, sepse e ka biografit keqe. Miku është mik, shoku është shoku, do të dam shtesë. Absolutisht. Pra, edhe ai që dënohet 10 vjet, 20 vjet, 30 vjet, kjo s'do të thotë mos e paqem rris, por kjo s'do të thotë që se kthehemi në regjimin e diktaturës. Ky është me biografi të keqe, po më të shkosh. Do të përpiqesh fort të çosh ushqime, veshmatje, paketa, po për çfarë ishin nëse ata individ që punonin që s'ishin për Zotin Berisha? Nuk e di, duhet më i pyet këta që thanë ne jemi këtu për Zotin Berisha. Se për çfarë atëherë? Dje. Pse pikërisht dje kur diskutohet kjo sa? Që është këtë kompleks, i kompleksimi, pa nevojshëm, kur Rama ka përdorë në buroj 3 deputet përses, jo për individ, po për murin e tullës Dash Pezës. I ka quar deputetet mish për top, për të mbrojtur hotelin e Dash Pezës. Dhe s'kisht ashtë e doj kompleksi, po atështë. E mani me mbetejet. Nështë se mani me më, po i keni atje. Po, po, qarë. Mbrapa 15 kaqit, 20 deputet dhe u përplasën policia bashkjake e Ramës me policinë e rendit. Po, nuk leju në fadramat për prish palatit. Edhe në gjarja djeshme të regon shumë për opozitën e sotme dhe situatën si lëndodhe, pra, gjendja, rezistensat, sa pestushme do tjetë. Pra, mos e ngrej prishmërin dhe mos divjo kauzat, mos u hiqë mashtrush në gratat e të folurit para mështetësve tuaj. Se në që përse ashtu se aty ka i tharë Berisha, ka lidhur me emrin e ti në 33 vite, nëse ti dhu që s'kemi arë për Berisha, po e dhe për qanë pasa marrë dhëndu. A i kjerë dhe 10 vjetë më atajte. Për qa, unë për gaz barë dhe nuk shkoj. Unë i vetë për parë. Se gazës ishte e djadje. Jo, sigur. Atere, unë për qa duhet shkoj djadje. As gazës në grupi gazë. Jo, më dhe së shturë, për djema antarë i këshilë komtarë dhe në moment. Edhe pse do doje që kjo Berishë dhe kjo partijë, kjo këshilë komtarë, duhet ngëri në lartësinë e të mbrojtërit ku shkelet procedura ndaj çdo individi dhe çdo qytetar i thjeshtë jo më antarëve të partisë tij. Edhe më shtypurrisë është hetuar 11 muaj. Nuk pa asnjë deklaratë nga PD-ja. Në mënyrë të padrejtë e hetuar. Në një çështje të shtisur nga disa pisa në policinë e shtetit dhe ca klysh spakut në fund të quan për pushim se thanë është lapsus. Si është lapsus? Më përgojove 10 muaj në media që kanë pasur para, para të kujt? Para të kujt? Dhe pastaj doli lapsus. Doli lapsus se si ishin që firma ku un jam aksioner Murrizi. Nuk ishi kaluar në llogarinë time, por në llogarinë e shoqërisë Valteri. Të ati që bën dur aluminë, sepse detyrim për kandidat që është bë. Pra bën të gjitha të bujë, mani me një Klodian Alala, jep të lajme, të ky 600 ta Klodian. 600 kush ngeli të dërgoj para për të pastruar Murrizin. Pra, ja ku jemi sot do të Murrizi që ju jeni pastër përpara publikut dhe përpara drejtësisë. Jo, patjetër. Por damit moral sepse dhe un kam familje. Kam 6 motra, kam vlla, kam prindër, kam nuse, kam kalamaj. Pra ma shqetësuat. Tu kalojmë pastaj në çështje ligjore. Pra, dhe duhet reagonte edhe për çdo, unë jam antar i Shitë Kombëtar, ish deputet. Duhet reagonte Partia Demokratike. Pra jo kur i bi halli çdo antar, se duhet të jesh fair edhe me ata që besojnë tek ti. Pra as i të keqë s'kish ditën konferencë shtypi atë deklarat për shtyp, që po i bie gjaft ti, ne duhet reagojmë për çdo qytetar. Për çdo qytetar opozitar që merret nëpërkënd nga ky sistem, qoftë shtetëror, qoftë drejtësis. Pra jo vetëm për Berishën, apo për Palokën. Po diu, apo për flamurin. Kështu që çka kompleksi kishin ata dje? Për të thënë që jemi këtu për të. Po patjetër, jemi për ta mbështetur. Zoti Murrizi. Sepse dalin opozitarët rus për kryetarin e opozitës tyre që është kokrë burgut. Ka dal për Timoshenkon 3 javë, 4 javë në protestat, edhe se kishin turp, thonë po na arrestoni kryetaren e opozitës. Po si është turp? Zoti Murrizi, megjithëse përmendëm, nuk mund të bësh furë, po se sot nuk ka gjë që nuk zbulohet. Kemi dalë të se në ka thirë Berisha, po si e i për Berisha? Përke e për Hasanin? Përke ishe ato atje? 1.000, 2.000 sa ishe, se së që nësishtë në numër i fare. Jam për opozitën, të pak të në kështu thonë në studio televizive. Po se pash gjithë opozitën, se pash Metnat, se pash Fatmir Mediun,
Si pas këtë grupin që sot ka thirë mbledhe, këtë që bën opozit me Google Maps. Pra, mrena kuvendit, e hap Google-n kjo atje, e thot, jam e Berishën. Apo po kaloj 5 metra, e se shgardhi për des atje, po bëdit pik, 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 Google-i kjo atje, s'vjen, së që opozitar. Edhe mbledhe i bëjnë fusha sianse. Si që luë Ukrajina, futbol, që vete luë në Hungarijë, se do të kam frikë nga raketa. Qa frikë e kanë të gjithëzbit? Pra, kjo lë hipokrizia e rrullë opozitët. E kam për Berishën dhe për ata që e rrëdojnë. E rrullë opozitët. Më bëjnë mu të pak nakër, parin, mu. Që kam trudet, tre vjetë kam dhe shpirtin e të subjekt politik. Dyre kam qenë deputet, në ditët më të qijat për desë. Jere 97, 16 deputet ishë. Kur këta që ishë i pushtet, i kënë si qenë të shurë me anije, me zbatë, me breka ka tjere gjinatë i këndurës, dhe u këthynë 2005, si folës të disa gjuve të huja. I kënë prapë 2013, erdën 2001, ishëm i të një povim prapë pushtet. Pra nuk mund bësh hipokrizi me mu. O je, o si e. Ska më duke se ashtë. Ja. O je më shtetës, i këti grupimi, me që pretendon një kryetari këti grupi, i atyre 507.000 votave, ose thujë ose së shumë e nërshme, që do të marë njësë, unë nuk jam e Berishën, se së mlajnë ambasadat, aty në parlament rështërejt dhe tyre në time, por nuk e përkrasë kjo është në ngrado, me drejtsin t'i zgjidhe vetë, për shka nevoj Berishën të amrojnë gazë bardhe. Unë jo, jo, edhe s'ka nërmen të amrojnë Berishën, dhe s'kërkan. Paguin avokat, a, po, që se do të thonë, këtë e lekë për nëj avokat shtes, po patat, ta përpikim të animoj, që qoj avokat. Po s'bëhet bëj avokat në kërkujtët. Por qështja për cilën jetohet Berisha, është për turpin e kësaj drejtësie që quhet e re. Vendimet kolektive e Maropa, vendimet kolektive, ku bëhet pjesë dhe qeveria, dhe parlamenti, dhe këshillat bashkja, kanë gjukatat për katëse ku goditet. Vendimet e qeverisë, goditën në gjukatë kushtetuese, si kurse dhe vendimet e parlament. Studentët e mjekësisë e goditën vendimin e parlament në gjukatë kushtetuese. Mësëtëm Urizi goditi vendimin e parlament për herë se në Damjanit dhe të Lullë Bashës në gjukatë kushtetuese dhe e fitohë. Vendimet qeverisë Rama janë goditur disa dhe qeverisë Berisha në gjukatë kushtetuese. Vendimet e këshilo bashkjak goditën gjukatë administrative. Përgjësia individuale në vendimet kolegjale është shumë pasvullushme. Edhe deputetet kanë bërë krim. Nëse bëjnë ligje klientelistë, ku me detyrim për caktim, do të bëjmë investitorë strategjik deputetin e PS-s. Por nuk marrë përgjegjësi, thotë kushtetuta, nuk marrë dot përgjegjësi individuale ata. Ata kanë marrë vendim politik dhe duhet i gjykojë sovrani mas 4 vjetësh nëse bën mirë apo bën keq që shpallën 4 prona si investitor strategjik deputet PS-s. Pra ata vetë. Kështu që se nëse niket ky precedent, njeriu që është më në siklet, dhe ju garantoj unë, që fletë gjithë natën dhe shef vëndra me Altin Dumanin në Shedi Rama. Ka dy ministrat linje, si kanë thamë për inceneratorët që është vjedhja dhe shkelje hapur, njëri të thotë nuk eksiston firma, dy memot që ka bërë Mronella Fela si ministrë shteti, qojnë burkë gjithë qeverinë 2013-2017. Dhe të virada, do të virada dhe Ramës për vendimit... Nuk është nuk i kemi disa, se kemi përthuj se kemi tre qerekun e kabinetit... Jo, precedenti... Po flasim për qështje inceneratorve... Pra, për precedentin, kryeministri Rama me gjitha vendimet kolegiale... I bje të rezikoj për 1.000 kusur vjetë burg... Me gjitha PPP-t që ka tha... Zotë Murrizi, drejtësia, si e keni parë drejtësin? Drejtësia duhet... Kote fundit, e kuptoj që ju keni vetë një eksperiencë me drejtësin, keni rezervat tuaja, por me qëfar pëndon me eksponentët politik kote fundit? Unë kam paguajtur me qef kostën e të qenëve të njëri i lirë, dhe nuk e ndroj lirin ti me pra si loj për plasje, qof me Berishën, qof me Ramën, qof me Ramizalin, qof me Nanën, qof me drejtësin. Dhe unë kam 33 vjetë me drejtësin i më plasë 4 herë, dhe sa të jem gjallë, do të përplasë, unë nuk iki. Këtu më kanë, më kanë bëhet tim, 1483, faqe dosi. Ka jetur kjo në shkollë të mes me 83, ishin shumë mire kanë bëhet. Po së shkjo, unë nuk e gjykoj drejtsin nga përplasje që ka mund me ta. Unë e gjykoj drejtsin që duhet cilët me të njëtin standart për çdo fenomen. Dhe e që unë kërkoj nga drejtsia e që ja kam kërku zotit krajës në parlament, është ndiqë para në gjehaj dutit. Jo mere fut... Follow the money, pra ndiqë para. Jo mere fut atë që ti mendon që është hajdut mrena, e manë 2 vjetë atje, pastaj si që i theja ati dervishit për inceneratorët, më falë që ti të paskam arrestu këtë. Si që i theja Ardian Fulanit, guvernatorit, po mori 700 milion lekej. Dhe këta lekë nuk i pagun drejtësia, po i pagun qëtarë shqiptarë. Shqiptarë, sigurisht. Si që i theja Bujar Himqi, zëvendës ministri, si që i theja Lambi Pite, zëvendës guvernatorit, si që i theja Nikolin Jakës, si që i theja Spiro Kserës, dhe i tuf arrestime për show, për të knajtë poplit, më zbëj. Njerës që nuk rezikojnë për ti,
dhe që nuk ka mundësi për të prishprovat, në kodin procedurës penale, arresti me burg është masa e fundit shtrënguese. Faktoje, kopsit e dosje, unë i kam kërku, për kush i ka këto vilat mrapa tegut? Ke Royal Hillsi dhe Long Hillsi. Kush e ka palasën, kush e ka gjirin e jaleve, të derrave, të qelpsira, ku diu? Qot, dy beke edhe, i thuj, mirë mjesë, zote më rezikëtuj e tonë, po, ke tre muja fat për të njetë burimin e tardër tuje legale që ke blej i vilë të 2-3 milion euro. Kanë hale për mace, ta që kanë punuar 32 vjetë në kuvend. Një që më pasurit. Që shky shohë për shpërdojim të tyre, edhe për se mirë ta e nuk jetë dakord. Për shpërdojim të tyre. Shpërdojim të tyre është si neni 55 agitacion propagat. Jo për një që pasurit. Pasurit e tyre këto ta plasin një në vjetë suratit. Një që më pasurit. Hetoja më shalibërishë për pasurit. Fatos nano. Ka që gjithë kryeministrat dhe ministrat që kanë qenë me ta. Kryetarët e bashkive, zëvendës ministrat dhe drejtorët e përgjithshëm, kush ka pas akses në paratë publike? Hetoj për pasurinë. Mbasi atë radhë zotë Mobrizi. Po ti e ke filluar me shpërdorim të tyre se ke filluar mbrapa. Jo, e ka fjalën mbasi janë hapi radhës i drejtësisë shqiptare, sot që flas. Po drejtësia. Këta prokuror që ne po apo me gjithë gjyqtar nuk kanë mandat të pakufishëm në strukturën e posaçme antikorrupsion. Këta janë me mandat në ndërçar. Do vinë disa të tjerë që do bëjnë punën. Po prapo, po ikën një mandat që u ka kushtuar jo pak shqiptarëve. Pra këta janë në vitin e 4 e gjys, janë gjysmë të mandatit tyre. Drejtuesi i dytë se 3 vjet zgjidhet drejtuesi i papës. E kreu vitin e parë. Ka hyrë në vitin e dytë, ka dhe pra 2 vjet tjera. 2 vjet të tjera, po. Dhe pasti zgjidhet i tjetër. E qartë, po. Pra un shpresoj në atë strukturë, duke qenë që ja kam votuar me qef ato ligje në kuvent dhe kam patur tjetër pritshmëri edhe ndaj atyre që e iniciuan këtë reformë. Megjithëse kam rezerva se si është bërë kjo reformë. Dhe për këtë është përgjegjëse jo pak sa Partia Socialiste, edhe Partia Demokratike. Edhe për reformën. Që e votoi nga halli apo nga malli, nuk e di, 140-0, pastaj votoi i grusht pisash për të bërë vetimin e tyre dhe u sol me standarde ndryshme. Ma një men që a i thoshtë e Berisha fillimisht kur e emroi Ina Rama, kjo Silvia Konti. Për 2 vjet i tha lavira bulevardi, pastaj në qeshor të 2017, para se të bërë shumë deputet, e ka votuar i ka dha mandat 9 vjet ke KPA-ja, ka mandatin e gjykatës kushtetuese. Pse e ke votu? Pse? Për çfarë pazarësh? Do ta thotë Ed Halimi, Enkeleti, Flamuri, kush ka qenë atë komision? Pse e votuan Sokol Çamën, një çkarkuar nga drejtësia? Pse e votuan San Xhaktarin? Pse e votuan Luan Dacin? Pse e votuan Ardian Hajdarin? Mos dërdëllisin sot për vetingun e shtrembruar. Ça shohun vetin? Kur i përgjegjës vet për 100% përgjegjës vet. Dhe ke qenë përgjegjës për pazarat pista të individëve që ke menuar që i ke ushtar tujt. Sot ka dalë nga durt. Nuk është koha për të folë sot për Ben Krajt. Aty ka qenë Ben Krajt. Ka qenë tu si komunizmit, kur flisë në parlament nuk bëzon të Partia Demokratike. Ka punu në polici financiare, ka qenë nën kryetare kontrolit lartë shtetit dhe i promovuar edhe gjatë qeverisës Berishës. Edhe Irena, e shkarkuar dhe e rimruar nga Sali Berisha. Edhe e gjështë në vetin sot, Alma, e shkarkuar nga qeveria Berisha, kur ishte Berisha 96 në president, dhe e rivotuar 100 deputet Sali Berishës në 2017 për të qenë kërganat e vetingut. Pra që shkë vetin që burri ikën si hajdut, gruja shkon gjukat larë, të dy nga i familje. Gendë Osmani si prokuror shkarkohat se nuk justifikon pasurin. Gruja gendit Marinella Osmani e kalon vetingut. A fleni i kërvat të, a në i shpi. Nëse nuk justifikon burri gjën e vjevur, atëra hajdut të gruja. Mirë, ndodhin dhe divorcet kur vjen punat e timi pasuror, pas të i kemi parast. Dy raste, kjo nuk, kjo rasti që përmenon, rrinë si kinga prapë nuk jënda, i zonë, i shala pjene i zetë kalamaj. Urojmë. Por është, është pistik i kësaj reforme. është pistik i kësaj reforme. Pyetja e fundit. Dhe është përgjegjës se nuk ka për të lartë durr Partia Demokratike për këtë. Do duhet të shohim. Një pyetje e fundit për zotin Berisha se jemi në minutat e fundit. Duhet të zhvishet nga detyrat politike për të bërë një betejë ligjore apo situata në cilën ndodhet nuk e lejon? Unë besoj që po e bën betejë ligjore sa kohë që edhe dihet dërgoj profesorë të tij ligjor, nuk e di një apo dy në komision të mandateve dhe është një betejë tash që ka nisur, do apo s'do Berisha duhet të t'i dalë, se s'është nuk është më në dorën e Berishës, që ta lënë gjysmë këtë betejë. Dhe Berisha duhet përballet me të gjithë arsenalin e asaj që i pretendon që ka, pra të se lëndon gjysmë, është prerur djesë, mund ta pranoj asnjëherë këtë poshtërim. Të se s'ka lidhje. Është uni i Berishës, besoj, në gjithë të histori, shqetësimi vetëm është uni i Berishës. Funksionon në sistemet formalisht demokratike ku bën pjesë e Shqipëria, mund mos kesh qef shumë gjana, por nuk është e pyetesh për çdo gjë. Nuk funksionon kështu.
je detyruar të përgjigjesh dhe të shkosh të bësh betejë ligjore dhe pastaj atë betejën ligjore, kjo është si thik me dy presa, përballu me dokumenta, me fakte, fitoje betejën ligjore sepse ajo të fuqizon 10 herë më shumë në betejën morale dhe politike. Po ose fitoje humbe. Thik me dy presa. Pra 50-50 është ajo, nuk është se, por nuk, edhe nëse s'do bëjësh, nuk mund t'i shmangësh. Është një proces që ka nisë. Nëse ka nisë me padrejt, do t'i prezumosh, do t'i konsumosh gjitha halkat e ankimit nga gjykata e shkallës parë, gjykata apelit, gjykata e lartë, kushtetuese në Strasburg. Nuk është betejë që mbaron për 2 javë dhe nuk është betejë që është ndëshirën tate që nuk kam qef të marr pjesë, nuk është sport më. Që më duket si ndeshje në terren të vështirë dhe unë nuk i vesh këpucë. Jo, këpucë ti kanë vesh nga halli dhe je detyruar të shkosh përballë, të hyjë në betejë. I ke hyp kalit betejës, ke marr pasmoren, shpatën në dorë dhe je në betejë me ta. Në këtë rast jemi betejë me drejtësinë për të mbrojtur veten tate në drejtën që ti pretendon që e ke. Çdo njeri në këtë vend prezumohet i pafajshëm derisa dënohet me vendimin e shkallës të gjykatës lartë, platformës prerë. Gjithë prezumohen pafajshëm. Kështu që Berisha është në betejë ligjore, betejën politike si kryetar opozite. Për mua e këshilloj miqësisht, nuk duhet ta lidh me betejën e tij ligjore, por kur fton mbështetës, militant antarësi, votues opozitar, sepse shef që betejën ligjore e tij është në shkelje flagrante të kushtetutës, s'ka pse fshihet pas gishtit të thotë po. Për këtë arsye, unë shoh që po bëhet luftë politike. Dhe nuk ka pse del cili do folësh di atje. Vetëm janë duket Besar Xhaferri, tha po. Ktu jemi edhe për Berishën sepse është kryetari i kësaj partie që ne aderojmë, është lideri janë, lideri opozitës e me. Pra nuk e di pse kompleksohet. Unë thash ai nxori, e mani me ju, ai thoshte hap kutitë largohu. Ai dëshna u qatë ta u lënë balla këtë bajonetet e policëve para keqëzeshe. Keni atë foton? Hypi deri në majtë atje, i sikletosë, po ta shikojnë foto. A, bërtista, i vinte rahat, nuk e di sa, por që për ramën ishtë. Për dash pesë nuk duke, për palatë e dash, nuk për dash. Për tullët. Zoti Murrizi. Biseda me ju është gjithmonë kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit shumë për kohë. Për këtë bisedë para zero. Drejt për drejt si gjithmonë. Ju falenderoj për ftesën. Nuk e kam ndërmend në rroj sa të më japi mali zot frym. Dhe sa mirë. Faleminderit shumë. Kështu duhet jetë. Për kohën tuaj ne këtu mbyllim bisedën politike për të lënë takim sërish nesër në 7:05.